Pa ka fatin të jemi në Kosovë të nesërme në vendimit, në fakt për llogaritë një procesi pune, dhe thënë krejt personal, por isha në Kosovë dhe hasa për jetova, për cola, të gjithë në ndjesin e fitores. Ka një ndjesi fitore që ndjehet në Kosovë, Kosova realisht e ka perceptuar atë që media e kalon për shqisi një frazë, ngjarja e dytë më e rëndësishme mbas shpalljes pavarësisë. Është realisht kësisoj. Jo vetëm sepse ky vendim dhe në një farë mënyrë ajo që do të shënohet me 16 maj si le të themi proces përfundimtar, proces përfundimtar i votimit, do të nënkuptojë një gur themeli në procesin e madh të integrimit të pakthyeshëm të Kosovës në bazinë ndërkombëtare, fitim i një pozite të saj të re, përballë vështirësive të njohjes ndërkombëtare që vendi ka njohur në këtë proces. Unë besoj se në tërësi është një moment shumë i rëndësishëm reflektimi edhe për pjekurim politike që në vijim administrata e sotme në Kosovë duhet të tregoj përballë obligimeve të marra në raport me bashkinë ndërkombëtare. Unë kam bindjen që në dallim nga tendencat e një sovraniteti me çdo kusht, në një farë mënyre partneriteti me çdo kusht me bashkinë ndërkombëtare, është sot fjala kyç që do të garantoj suksesin e votimit të datës 16 maj. Dhe brenda kësaj gjëje, me syrin e atij që ka punuar për vite si gazetari Radio Free Europe, duke mbuluar mirëfilli Kosovën, a thënë të rikthesh në një territor të stërnjohur për mua, do të thënë njerëzor dhe po të flas edhe si hapësirë, është pa diskutim një ndjesi e veçantë dhe është unë kam bindjen që ne kemi sot një Kosovë shumë herë më të maturuar dhe do doja ta përkapja pak si element. Unë kam bindjen që mirën se keq ngjarjet e rëndësishme që Kosova ka përcjell, përfshi tronditjet e rëndësishme politike që në një duel edhe ndërkombëtar që Kosova ka pasur në diskursin mbi rolin, mbi pozitat dhe mbi fatin e disa figurave të rëndësishme të saj, do të thënë në historinë e re të Kosovës. Unë kam bindjen që sot ne kemi në Kosovë një komunitet shumë herë më të vetëdijshëm për sa i takon, dhe themi sjelljes politike, për sa i takon mënyrës e qeverisjes, për sa i takon reagimit publik, dhe mbi këtë lloj baze unë pres që Kosova në një farë mënyrë të vazhdojë të jetë edhe një shëmbull i mirë për maturinë e shqiptarëve në aspektin e sjelljes politike të tyre. E thënë ndryshe, në një kuptim, ashtu siç Kosova ka ditur të dëshmoj integritet të proceseve zgjedhore, integritet të proceseve qeverisë, ka ditur të dëshmoj një farë qeverisje shumë herë më, le të themi, të inkuadruar brenda përfshirjes publike, ata do të mbesin një shëmbull i mirë edhe i rëndësishëm, deri frymëzues, besoj, për hapsiren mbar shqiptare duke përfshirë, do me thonë, Shqiprin, apo Macedoninë e Veriu, do me thonë, ku një segment i rëndësishëm politik, sot, përfajsohet nga shqiptaret.